Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka refuzuar që të takoj homologun e tij shqiptar Edi Rama, i cili pritet të qëndrojë në Prishtinë gjatë kësaj jave. Kurti tregoi se ka pasur edhe një propozim për kryeministrin shqiptar. Por shkak se mbledhjet e dy qeverive tona janë anuluar parësyshëm. Andaj, unë e konsideroj të arsyshme një mbledhje të përbashkët të dy qeverive, por jo takimet të tjera. Si pas ti, takimet e dy kryeministrave nuk janë të nevojshme në këtë kohë, as për procesin e Berlinit. Po procesi i Berlinit, samitin e radhës në Tiron, e ka në mes të muaj tetor. Shumë mirë që bëhen këto përgatitje kaqherët. Mirë po, për drejsa i bëjmë këto përgatitje kaqherët, të mos vonohemi edhe më tutje me një anulim të parësyshëm të mbledhjes së dy qeverive. Pas mbledhjes së qeverisë, Kurti foli edhe për takimin me Lajçak. Ai theksoi se ka qenë takim pozitiv dhe se pala kosovare është e gatshme të lëvizë përpara pasi nuk ndihet fajtore për përshkallëzimin e situatës në veri. Kurti siguroi se Kosova është e gatshme për mbajtjen e zgjedhjeve në veri, duke parashtruar edhe disa kushte. Kam shprehur gatishmërinë tonë për zgjedhjet e parakoshme në veri, sepse këto zgjedhje të parakoshme në ato komuna janë e vetmja mënyrë se si të bëhet ndrimi i pushtetit. Ndrimi i pushtetit nuk mund të bëhet me dhunë. Megjithatë, ai kërkoi nga faktori ndërkombëtar që këtë herë ta mbaj fjalën që serbët të marrin pjesë në zgjedhje dhe të ketë fushat demokratike. I kam lutur faktorët ndërkombëtar që 23 prilli të mos na përsëritet në vjeshtë ose ndimër. Ndërkombëtarët nuk kanë arritur që ta plotësojnë premtimin ndaj meje për pjesëmarrjen e listës sërbe, kur ajo ka qenë shumë më normale se ç'është sot. Andaj pjesëmarrja e saj, konstruktiviteti i saj në vijim është edhe më i vështirë. Sipas kryeministrit të Kosovës, qetësimi i situatës në veri vjen edhe me dekriminalizimin e kësaj pjese, pasi sipas tij nuk mund të largohet policia nga një zonë e cila është vatër e nxehtë e një konflikti të mundshëm, nisur edhe nga fakti se janë lokalizuar autoambulanca që trafikojnë armë në territorin e Kosovës. Për këtë të fundit, ai tha se do të ketë një takim me drejtuesit e KFOR-it në mënyrë që të qartësohet kjo çështje.